Fitoria e madhe e FC Dritës të Inten ndaj Shkëndijës së Tetovës në ligën e konferencës ka sjellë jo vetëm entuziazëm te tifozët, por edhe një përfitim konkret për futbollin e Kosovës në arenën evropiane. Me koeficientet e reja të llogaritura pas këtij suksesi, Kosova është ngjitur për 2 vende, duke u pozicionuar tani në vendin e 35 në ranglistën e përgjithshme të UEFA-s. Ky është një avancim tepër i rëndësishëm që dëshmon se klubet tona po bëhen gjithnjë më konkurruese në garat ndërkombëtare. Ky progres nuk vjen rastësisht, ai është rezultati i paraqitjeve solide të klubeve të Kosovës në Europë gjatë viteve të fundit, nga drita Ballkani dhe deri diku Prishtina, të cilat kanë grumulluar pikë të vlefshme dhe kanë forcuar koeficientin e kampionatit tonë. Gjithashtu, duhet theksuar edhe puna e vazhdueshme e Federatës së Futbollit të Kosovës, e cila ka investuar në infrastrukturë, zhvillim të klubeve dhe rritje të standardeve organizative. Kombinimi këtyre faktorëve po e shtyn futbollin kosovar drejt një kapitulli të ri konkurrueshmërie. Me ritmin aktual të paraqitjeve pozitive, hapësira për të ngjitur edhe më lart është reale. Çdo fitore e klubeve tona në Europë afron Kosovën edhe më shumë me ligat e mesme të kontinentit, duke krijuar kushte më të mira për shorte më të favorshëm në të ardhmen. Lista e re e 300 njerëzve më të pasur në Zvicër që publikohet tradicionalisht nga revista e biznesit Bilanc, jo vetëm që thyen rekorde me një pasuri totale prej 850 miliard frangash, por gjithashtu sjell në qendër të vëmendjes disa emra të panjohur më parë. 850 miliard franga, me çfarë krahasohet kjo? Kjo korrespondon pothuajse saktësisht me produktin e brendshëm bruto të Zvicrës, ose produktin e brendshëm bruto, transmeton Albinfo. Kjo është vlera e tregut e të gjitha mallrave dhe shërbimeve të zgjedhura në Zvicër gjatë një viti. Vitin e kaluar, për shembull, produkti i brendshëm bruto ishte 854 miliard franga. Një krahasim tjetër mund të bëhet në sistemin zviceran të pensioneve. Pasuria këtyre 300 individëve më të pasur në Zvicër përfaqëson rreth 2/3 e totalit të aseteve në shtyllat e dyta të sistemit zviceran të pensioneve. Këto shuma i arritur ndjeshëm në vitet e fundit. Lista e parë e tillë e botuar në vitin 1989 përfshinte 100 njerëzit më të pasur në Zvicër, së bashku ata arrinin në vetëm 66 miliard, ose 5 herë më pak se produkti i brendshëm bruto i asaj kohe. Që nga viti i kaluar, lista ka pësuar disa ndryshime. Çfarë bie në sy? Familja Blosher është humbsja më e madhe, nëse mund të thuhet kështu. Ata janë ende në listë, por për herë të parë në vit nuk janë në mes 10 më të pasurve, përcjell Albinfo. Kjo për shkak se aksionet e EMS kanë humbur vlerën e konsiderueshme. Sipas Bilanc, bëhet fjalë për rreth 1 miliard franga zvicerane. Është gjithashtu dukshme se shumë nga prurjet e reja në listë vijnë nga Norvegjia. Por pse Norvegjia? Në vitin 2021, qeveria norvegjisë pati dyfishuar normën e taksës për pasuritë të mëdha, që atëherë shumë individ të pasur dhe trashëgimtarët e tyre janë vendosur në Zvicër. Kjo është lista e 10 më të pasurve në Zvicër. Gerard Wertheimer, mallra luksoze, mod, pasuri të paluajtshme, vlera 33 deri në 34 miliard franga zvicerane. Në vend të dytë, familja Hoffman, Oeri dhe Dushmal, farmaceutik, 30 deri në 31 miliard franga. Andre Pignataro, të dhënat financiare, software, hotele, 27 deri në 28 miliard franga. Familja Aponte, transport detar, spitale, 24 deri në 25 miliard franga. Në vend të pestë, familja Safra, banka, investime, pasuri të paluajtshme, 24 deri në 25 miliard. Klaus Michel Kuhn, transporti farmaceutik, hotele, 21 deri në 22 miliard franga zvicerane. Në vendin e 7, familja Bertarelli, investime, farmaceutik, bioteknologji, pasuri të paluajtshme, 17 deri në 18 miliard franga. Në vendin e 8, familja Jorge Lehmann, birë, ushqimi shpejt, investime, 16 deri në 17 miliard franga. Në vendin e 9, Andrew Melichenko, kimikate, plegra, shënyrë, 15 deri në 16 miliard franga zvicerane. Dhe në vendin e 10, renditet familja Schindler dhe Bonard, ashensor shkallë lëvizëse, me një vlerë prej 15 deri në 16 miliard franga zvicerane.